Hapim bashk pakot nga Fatma Rela. Kush më ndjek prej kohësh e di pak a shumë rrugëtimin që pata unë me flokët dhe se si arrita të përfundoja në këtë gjendje dhe me këtë gjatësi flokësh. Në fakt, tani kam mirë, sepse u bë kohë që nga hera e fundit që i dekolorova, ose më saktë hera e fundit që e pësova, por që mendoj se tashmë e kanë marrë deri diku veten, por jam shumë larg formës së kaçurrelave që kam patur më përpara. Vajzat e Fatmarelës më sugjeruan linjën e mëndafshit, sepse kjo linjë më duhej në fakt për flokët e thatë që kam. Këto janë të gjitha produktet e linjës së mëndafshit që vajzat më sugjeruan edhe shpresoj shumë që flokët ta marrin sa do pak veten. Këtu kam maskën, shampon dhe balsamin, ndërsa këtu kam qumshtin, xhelin dhe parfumin e flokëve. Do t'ju bëj një video tjetër ku do t'ju tregoj hap pas hapi ndryshimin që kam pësuar flokët e mi pas përdorimit të Fatmarelës. Për çdo pyetje mund të më shkruani në koment ose në inbox. Shifemi në video të tjera. Bye!